Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, mirë se takohemi në infomagazinën e sotme në këtë emision të ndiqni. Një person ka humbur jetën sot mëngjes afër parkut biznesit në Drenas. Dëshmitarët pohojnë se vozici humbi kontrollin e makinës dhe u vetë aksidentua duke i përplasur rrethojat e rrugës. Sonte nga ora 18:30 në Klan Kosova do të shfaqet premiere e dokumentarit ekskluziv Trafikimi, lufta kundër skllavërisë moderne, i punuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga gazetari Kushtim Sadiku dhe kameramani Fatos Zogaj. Vetëvendosja dhe Aleanca Kosova e Re kanë arritur sot marrëveshje koalicioni që në balotazhin e 19 nëntorit të garojnë bashkë në Prishtinë dhe në Mitrovic. Në komunën e fundit edhe PDK është bërë bashkë me AAK-n. Nisim me ngjarjen që ndodhi në parkun industrial, afër parkut industrial në Drenas, ku një person ka humbur jetën sot në mëngjes në një aksident trafiku. Dëshmitarët thonë se vozici 33 vjeçar humbi kontrollin e makinës dhe u vetë aksidentua. Rruga u lirua, por gjaku e pjesë të shkatëruara të veturës mbetën. Nga ky aksidenti ndodhur në magjistralin Prishtinë-Pej pak para orës 8, pati edhe të vdekur. Jetën e humbi vozici i veturës. Në këtë vend, afër parkut të biznesit në Drenas, ka ndodhur një aksident ku sipas dëshmitarëve dhe policisë ka mbetur edhe një person i vdekur i moshës rreth 33 vjeçare. Sipas dëshmitarëve, vetura pasi humbi drejtimin, u vetë aksidentua duke goditur mbrojtëset anash rrugës. Aksidentet në këtë vend nuk janë të rralla, sidomos kur ka rreshje. Shpejtësia kjerë pak, ujë që den rrugë pak, sartë ka rreshje atmosferike, ka aksidente. Zjarë fiksa, policia, ndihma shpejt, janë orë shumë shpejt, po. Vdekjen e konfirmuan edhe nga policia. Zëdhënësi Daut Hoxha përmes një njoftimi bëri me dije se njësia për kontroll të autostradave po merren me rastin dhe është njoftuar edhe prokurori. Policia gjithashtu bën apel që të ketë kujdes të shtuar sidomos gjatë ndryshimeve atmosferike, pasi vetë drejtuesit mund të kontribuojnë në reduktimin e aksidenteve, në veçanti këtyre me fatalitet. Aksident me fatalitet pati mbrëmje edhe në Kostovë të Mitrovicës, atje humbi jetën një kamësor 69 vjeçar si pasojë e goditjes nga një automjet në lëvizje. Sipas fituesve të policisë, shkaki i aksidentit dyshohet këtë qenë mospërshtatje e shpejtësisë me kushtet e rrugës nga ana e ngasit të automjetit. Ndaj dyshuarit 34 vjeçar është saktuar masa e ndalimit policor. Policia pati punë edhe në Prizren, atje arrestoi në flagrancë 2 shpërndarës në perimetrin e shkollës. Klan Kosova posedon xhirimet ekskluzive të paketimit të narkotikëve nga dyshuarit. Do ero me përshëndet bishën e vogël. Se që ka dalë në aksion Prizren. Se shpejti do të bën bum. Këta dy të rinj po planifikojnë që këtë sasitë e marijuanës ta shesin. Madje duke xhiruar veten, edhe lavdohen për sasinë e narkotikëve të siguruar. Do njerëz ndrojnë me pas një peçe e disa lozi me të. Ja, kjo është puna. Por aksioni tyre për të shitur këtë sasi në Prizren u ndërprej nga një aksion tjetër. Policia ndërhyri e u ala planin në gjysmë. Sasia e përgjithshme është 76.9 gram. Personat kanë qenë të përcjellur nga policia e drejtorisë rajonale të Prizrenit dhe janë ndalur apo janë kapur në flagrancë duke përgatitur substancë narkotike të llojit marijuana duke përgatitur për shpërndarje. Këta dy persona, njëri 29 e tjetri 90 vjeçar, kanë qenë të njohur për policinë. Këta persona natyrisht se edhe kanë pasur shënime për substancë për të them ashtu, janë marrë me substancë narkotike të llojit marijuana. Policia ka konfirmuar se nga janari këtij viti e deri në tetor ka konfiskuar afro 1.7 ton marijuan, 390 gram heroin si dhe 707 gram kokain. Pra nga ju vunë edhe një personi tjetër në Skëndera i cili dyshohet për 3 vjedhje të rënda në këtë komunë. Ai dyshohet se ka vjedhur një veturë, pjesë veturave dhe një vjedhje në objektin e qendrës së mjekësisë familjare. I dyshuari është 20 vjeçar nga komuna e Drenasit.
Sonte në Klan Kosova duke filluar nga ora 19 do shfaqet dokumentari Trafikimi, lufta kundër skllavërisë moderne. Aty flitet për betejat pamëshirshme të institucioneve amerikane ndaj kësaj dukurie jo vetëm brenda territorit të Shtetit të Bashkuara, kundërveshtrimi amerikan për Kosovën në luftën e saj kundër trafikimit. Gjithashtu dokumentari përmban rrëfime ekskluzive nga të mbijetuarit të trafikimit. Dokumentari është një koproduksion ndërmjet Klan Kosovës dhe Departamentit të Shtetit të Ambasadës amerikane në Prishtinë. Ministri i Mbretërisë së Bashkuar për Europë dhe Amerikë, Alan Duncan, po qëndron Kosovë gjatë takimit me kryeministrin Ramush Haradinaj, ai dha mbështetje për rrugën e Kosovës drejt integrimeve europiane. Është vizita e tij e parë në Kosovë. Prandaj ministri i Mbretërisë së Bashkuar për Europë dhe Amerikë, Alan Duncan, u prit nga krerët shtetëror të Kosovës. Fillimisht, ai u takua me kryeministrin e vendit Ramush Haradinaj. Britaniku tha se do të vazhdoj përkrahje për Kosovën dhe shtetet e Ballkanit për antarësim në Bashkimin Evropian, edhe pse vetë nuk do të jetë pjesë e Unionit. Ne nuk do dalim nga Evropa dhe bota sepse ne jemi ata që shohim ekonominë edhe rreth globin dhe ne do të luajmë rol të rëndësishëm në Evropë. Duncan shtoi se qëllimi i vizitës së tij është samiti i Ballkanit Perëndimor, që do të mbahet vitin e ardhshëm në Londër. Një nga momentet e rëndësishme është samiti i Ballkanit Perëndimor, ku ne do të jemi një koqir. Vizita ime ka këtë qëllim që të fokusohemi në këngjarje konstruktive. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj e falenderoi mysafirin për mbështetjen e vazhdueshme që Britania e Madhe ka bërë për popullin e Kosovës. Ai tha se takimi i korriku të vitit të ardhshëm në Londër është i një rëndësie shumë të veçantë edhe për Prishtinën. Qëllimi i Kosovës është që në këtë takim, por edhe në vazhdimsi, Kosova të shënoj progresin e vetë, që është në rand dhe ligj, në luftën kundër krimit të organizuar edhe terrorizmit, pa të forcoj institucionet e rand dhe ligjit. Alan Duncan u prit edhe nga presidenti i vendit Hashim Thaçi. I pari i Kosovës i shprehi mirëseardhje dhe theksoi se është mirënjohës për përkrahjen e vazhdueshme të Britanisë rreth njohjeve të shtetit, si dhe angazhim për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Fjalët e presidentit francez Emmanuel Macron se Kosova është vend i një rinie të mrekullueshme që tradicionalisht ka qenë orientuar si me arsim e me kulturë nga Franca, por që ka nevojë për shpresë. Ministri i jashtëm kosovar Behçet Pacolli i ka cilësuar si shprehëzënëse në takimin me ministren për çështje europiane në Ministrinë për Europë e Punë të Jashtme Nathalie Louise. Pacolli gjithashtu ka kërkuar shtimin e pranisë franceze në sektorin në miniat energjetik e bujqësi. Pacolli nga ministrja franceze kërkoi edhe ndihmë për integrime, dialogun me Serbinë, liberalizimin e vizave si dhe për njohjet. E ministrja franceze vlerësoi krijimin e qeverisë dhe inkurajoi plotësimin e kushteve për integrime europiane që i cilësoj edhe mund të jenë të ashpra. Megjithatë, ajo tha se Franca është aleate e pamohueshme e Kosovës, me që rast edhe kërkoi vëmendjen e qeverisë për ndërmarrësit francez dhe zgjerimin e mësimdhënies së gjuhës franke. Tani flasim për akordin e arritur ndërmjet vetëvendosjes dhe aleancës Kosova e Re për garën e shpendametit në Prishtinë. Selim Pacolli dhe Ahmeti prezentuan ujdinë e tyre në një konferencë për media. Me 19 nëntor, shpendameti nuk do të asynojë mbajtjen e Prishtinës i vetëm. 11 ditë para garës në balotazh, ai nënshkroi koalicion me Selim Pacollin. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje po thotë se programi dhe fushata e mirë e ish rivalit nga Aleanca Kosova e Re e shtyri të vazhdoj bashkëpunimin me këtë parti. I kemi marrë pikat tona programore më të mirat dhe pikat programore më të mirat që i ka pas zoti Pacolli dhe sot jemi shumë të lumtur që para jush po prezantojmë diçka ndryshe prej krejt koalicioneve dhe krejt marrëveshjeve të bashkëpunimit tjera që i kemi parë në Republikën e Kosovës. Ne jemi dakordu për një program të përbashkët. Ahmeti po shpreson që në ditët në vijim të paraqes marrëveshje të tilla edhe me AAK-n, nismën lëvizjen për bashkim e alternativën. Por ai nuk e konsideron këtë si lëvizje paniku për garën e balotazhit. Nuk jemi në presion para raundit të dytë, por me qenë se do ta bëjmë këtë marrëveshje pas zgjedhjeve,
do të ishte mirë nëse mund të arrijmë këtë marrëveshje edhe para raundit të dytë. Marrëveshja 10 pikëshe që u nënshkrua nga dy subjektet nuk përmban ndarje postesh. Nuk ka qenë intencë e jonja apo imja personale që ne të graditim ndonjë diaster të moshët të komunës, nuk ka qenë qëllimi që kam cekë edhe më herët para mediave, shumë herë që mund të bëj një kontratë pas qeverisë me cilin do subjekti. Megjithatë, Pacolli nuk garanton që votuesit e tij do të arrijë të kthejnë në votues të Ahmetit. Nuk mund të garantojmë asnjëri tjetrin që ne kemi në xhep tash votuesit tonë dhe paket do t'ja servojmë njëri tjetër, mirë, po sigurisht që do të jetë programi i cili do të flet me votuesit e qytetarëve të Prishtinës. Këtë të mërkur, këto dy parti nënshkruan koalicion edhe në Mitrovicë. Rreth ujdisë sotme do të flasim edhe në pjesën e dytë të infomagazinës, por tani do të vazhdojmë me disa informacione të tjera. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli dhe Ministri i Shëndetësisë Urani Ismaili kanë vizituar klinikën e onkologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës, me që rast ka thënë që buxheti për shëndetësi krahas rritjes së fundit do të shënojë rritje më të madhe në vitin në vim. Me këtë ai tha se do të plotësohen kërkesat e nevojat e të përmirësohen kushtet në mënyrë që qytetarët mos kenë nevojë për ndihmë jashtë vendit. Derisa mjekët e kësaj klinike, Veseli ka cilësuar si heronj, u zëtua se nga 1 janari nuk do të ketë specialist të papunë. Madje ai tha edhe ka premtuar se derisa të bëhet ligji për sigurimet shëndetësore, pacientët nuk do të paguajnë për barnat esenciale. Për këtë fundit, Ministri Ismaili tha se do të rishikohet në mënyrë që të mbulohen të gjitha kërkesat. Në raportin më të ri për perspektiva ekonomike rajonale, Bergh ka vënë në dukje se rritja ekonomike e Kosovës ka qenë kryesisht e nxitur nga rritja e investimeve dhe kontributet pozitive nga eksportet neto si dhe konsumi privat. Bergh ka mbajtur parashikimin e njëjtë për zhvillimin ekonomik të Kosovës për vitin 2018 në 3.5%. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim pret që zhvillimi ekonomik në Europën juglindore të mbetet në 3.6% në 2017 dhe 3.3% në vitin e ardhshëm. Përbërja e Komisionit për dhënien e provimit të jurisprudencës duhet të rishikohet. Kështu është kërkuar në Komisionin për Legjislacion në Kuvendin e Kosovës. Për të raportuar rreth kësaj teme ishte ftuar të marrë pjesë edhe Ministri i Drejtësisë Abedar Tahiri, por që mungoi. Komisioni për Legjislacion në Kuvendin e Kosovës ka kërkuar nga qeveria që ta rishikojë përbërjen e Komisionit për dhënien e provimit të jurisprudencës. Deputeti Albulina Haxhiu tha se 5 antarët e atij komisioni nuk e kanë përvojën e nevojshme sa kërkohet dhe se nuk janë ndjekur procedurat. E bashkëpartiaku i Haxhiut, deputeti Klau Kënjufca, foli për kryeprokurorin e shtetit Aleksandër Lumezin. Sipas tij, ky i fundit nuk është i denjë në punën që bën aq më tepër të jetë pjesë e komisionit. Me thonë të drejtën me caktu Lumezin si përgjithë kryesorin për provimin e jurisprudencës, po ndohet sikur me caktu Azem Sylen, drejtor të Agjencisë Antikorrupsion. Por deputeti i LDK Sarben Gashi kërkoi që të jepet kohë qeverisë për të marrë vendim për këtë çështje. Kemi mos koordinim për këtë çështje, po japim një kohë qeverisë deri në generalës që ata trajtojnë të arshave këtë punë pastaj në procedurë. Në këtë propozim Gashin e mbështeti edhe deputeti i AAK-s Shkumbin Demaliaj. E krejt ky debat për Bilal Sherifin e nismës ishte krejt i tepërt. Komisioni të ketë veç një objektiv që shqyrtojë cilësimin e tyre. Për të raportuar rreth kësaj teme ishte parapar të marrë pjesë edhe Ministri i Drejtësisë Abedar Tahiri, por ai nuk erdhi. Ai një ditë më parë kishte konfirmuar pezullimin nga Kuvendi i Kosovës të emrave të propozuar për Komisionin e Jurisprudencës, kryesuesi të cilit komision ishte kryeprokurori Aleksandër Lumezi, i cili po hetohet për falsifikim të testit të vet të jurisprudencës. Në gjykatën themelore në veri të Mitrovicës dje është mbajtur seanca ku po gjykohet Zoran Vuktović, i akuzuar për krime lufte ndaj shqiptarëve. Dëshmitari në këtë seancë tregoi se si e kishte rrahur brutalisht i akuzuari në burgun e Smrekonicës të Vushtrisë në maj të vitit 1999. Kolona me automjetet e blinduara erdhën të martën në mëngjes në oborrin e objektit të gjykatës themelore të Mitrovicës. Brenda tyre ishte dikush i rëndësishëm, policët e maskuar të Euleksit po i siguronin gjykatësit e misionit Evropian në Kosovë. Disa qaste më vonë këtu u shfaqen në një numër i konsiderueshëm i policëve special të Kosovës.
Këta bashkë me zyrtar të shërbimit korrektues këto sollën Zoran Vukotićin, një serb të akuzuar për krime lufte. Ky në gjykatore dëgjoi dëshminë e Sami Gërgjaliut për të bëmat e serbit në maj të 1999 në fshatin Smrekonic të Vushtrës. Dëshmia e këtij dëshmitari nuk u lejua të gjirohet nga trupi gjykues. Por para 3 gjyqtarëve Sami Gërgjaliu e identifikoi Zoran Vukotićin duke thënë se e njeh shumë mirë atë. Dëshmitari deklaroi se ky akuzuar e kishte rrahur brutalisht derisa po mbahej në burgun e Smrekonicës. Pasojat e asaj rrahje ky tha se i ndihen edhe sot, por sipas këtij dëshmitari ai nuk ishte viktima e vetme e Vukotićit. Sipas tij ky serb nga Vushtria, kudo që dëgjonte se në burg kishte të burgosur babë, bir apo vëllezër, i detyronte të rrahen mes veti e të këndonin këngë nacionaliste serbe. Pos torturave në burgun e Smrekonicës, Vukotić akuzohet se ka marrë pjesë edhe në masakrin e Studimes, ku për një natë janë vrarë mbi 100 shqiptar. E për të vërtetuar këtë pikë të akuzës, mbrojtësi i familjes së viktimave po kërkon ndihmë. Unë kisha bë thirrje, sidomos për 2 majin, që gjithë njerëzit të regionit të Mitrovicit që dinë për këtë çështje, të lajmërohen në zyrën tona apo në Uleks për të dhënë dëshmi të mjaftueshme sa i përket rastit të 2 majit të masakrës në Studime. Sipas Maxhunit ka dëshmi të mjaftueshme që Zoran Vukotić ka kryer tortura në burgun e Smrekonicës. Sidomos prova të mjaftueshme kanë dhënë në burgun e Smrekonicës, ku pothuajse të gjithë dëshmitarët e kanë pa në vendin ku ka vepruar Zoran Vukotići. E mbrojtësi i Vukotićit Neboj Shavllajić tregohet i rezervuar sa i përket këtyre dëshmive. Në këtë proces duket se ka shumë dëshmitar, mbase deri tani kemi dëgjuar 1/3 e tyre dhe të flitet për saktësinë e dëshmiveve të tyre është shumë herët. Zoran Vukotić ishte arrestuar në Malë të Zi për t'u ekstraduar më pas në Kosovë. Gjykimi i tij do të vazhdojë edhe të mërkurën. Zëdhënësja e dhomave të specializuara Aviz Benes nuk ka komentuar akuzat e presidentit Thaçi në lidhje me gjykatën speciale. Ajo i ka deklaruar gazetës Zëri se dhomat e specializuara janë plotësisht të fokusuara në ekzekutimin e mandatit të tyre dhe do të vazhdojnë punën pa marrë parasysh zhvillimet e jashtme. Ajo ka konfirmuar për gazetën se dhomat e specializuara tashmë janë tërësisht funksionale, por prokuroria speciale duhet t'i ngrejë këta akuzat. Zëdhënësja Benes megjithatë thotë se nuk mund të spekulohet mbi kohën se kur do të ngrihen akta akuzat e para, pasi që kjo është në dorën e prokurorisë speciale. E tani do të flasim për gjykatën speciale, në fakt për kushtet që duhet plotësuar për të përfaqësuar të akuzuarit dhe viktimat në këtë gjykatë. Për këtë flasin avokatët kosovar, sipas tyre dallojnë kushtet nga ato që kishte Tribunali i Hagës. Ky është formulari që duhet ta plotësojnë avokatët kosovar, që duan ta mbrojnë ndonjë të akuzuar apo të dëmtuar në dhomat e specializuara, që tashmë njihen si gjykata speciale. E kjo praktikë e regjistrimit po del të jetë ndryshe nga ajo Tribunalit për Jugoslavinë. Avokati Tom Gashi, që ka përvojë 12 vjeçare në gjykatën e Hagës, këtë formë e sheh si risi. Atje fillimisht është dashur që të ketë dikush klient dhe pastaj të aplikoj dhe të regjistrohet në dhomën e avokatisë për Tribunalin e Hagës për Jugosllavinë. Ndërsa tani ende pa filluar gjykimet, është bërë publike se cili interesuar që i plotëson kushtet formale mund të aplikojë. Por ka dhe një risi tjetër karshi Tribunalit të kaluar. Ata e parashojnë ndoshta një mundësi që edhe gjyqtarët dhe prokurorët jenë pjesërisht edhe avokat mbrojtës në gjykatën speciale, gjë që për ne është diçka krejtësisht risi. E për ta marrë të drejtën e mbrojtjes së ndonjë të dyshuari, 828 avokatët e regjistruar në Odën e Avokatëve të Kosovës do t'i plotësojnë disa kushte. Kushti i parë është që të ketë 10 vite përvojë pune, nëse e merr rastin në mënyrë individuale, 7 vite nëse e merr së bashku me një avokat tjetër që është ndihmësi tina, dhe 5 vite është avokati i cili ka drejt të përfaqësojë apo të mbrojë viktimat. Në seanca gjyqësore gjuha zyrtare është gjuha angleze. Faktikisht nuk është e shkëlqyer edhe gjuha shqipe, do të thotë edhe avokat shqiptar të cilët nuk e njohin gjuhën angleze. Të gjithë ata avokatë që duan të aplikojnë mbrojtjen e të dyshuarve në gjykatën speciale, formularin mund ta gjejnë në faqen e dhomave të specializuara të Kosovës. Në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani në kryeqytet është promovuar libri Faik Konica,
Trit hijet e një diplomatit, autorit Agron Alibali. Aty u tha se libri është i bazuar në hulumtime në shumë dokumente të gjetura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Shqipëri. U promovua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e në Shqipëri. Tani radha i erdhi Prishtinës. Në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani, Agron Alibali promovoi librin Faik Konica, Drithijet e një diplomati. Edhe pse nuk pati shumë të pranishëm, vetë autori pati fjalë shumë të mëdha për Konicën. Një njeri, një dietar, një diplomat i shquar, një konstitucionalist, do të quaj unë patjetër, i rrethuar nga dia, i rrethuar nga libra. Libra të cilët humbën. Sipas tij, Faik Konica ka merita shumë të mëdha në diplomaci, edhe pse për këtë çështje u tha shumë pak. Unë argumentoj në këtë librin tim që ne kemi një mendim juridik dhe kushtetues të konsoliduar dhe vetë Faik Konica është një nga këta dietarë të shkencave juridike dhe kushtetuese i cili ka dhënë një kontribut shumë të madh. E recensenti i këtij libri tha se askush më mirë se autori nuk mund ta shpërfaqë realitetin e Konicës. Dikush që quan vetëm themeluesi i lëvizjes kombëtare shqiptare dhe shkrimtari më të njohur në gjuhën shqipe, njëkohësisht refuzon ftesën e Akademisë Diplomatike Ndërkombëtare të Parisit, më njohur në botën asaj kohe. Kontradikta dhe sistemi shpërfaqen në mënyrën më brillante të mundshme pikërisht në këtë autoepitaf të pashembullt siç e cilëson Alibali. Sipas autorit e recenzentëve, libri është bazuar plotësisht në dokumente të zbuluara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e në Shqipëri. Objekti i shoqërisë kultur-artistike Agimi në Prizren dhe veprimtaria e shoqërisë hyrin listën e trashëgimisë kulturore e në mbrojtje të përkohshme nga Ministria e Kulturës. Me goxha nostalgji këndon këngën me të cilën mori pjesë në festivale para saktësisht 39 viteve. Si antar i shoqërisë kulturore artistike Agimi në Prizren, festim bytyqi e kaloi një pjesë të madhe të jetës në objektin e kësaj shoqërie. E tani kur kanë kaluar mbi 70 vjet të themelimit të saj, objekti dhe veprimtaria e shoqërisë hyri në listën e trashëgimisë kulturore e në mbrojtje të përkohshme nga Ministria e Kulturës. Ky lajm e gëzoi shumë festim bytyqin. E përshëndes aktin e ministrit dhe i falenderojmë për këtë gjest mirë që ka bërë për Agimin. Ndonse objekti nuk është i vjetër sa vetë shoqëria, në të ruan fotografi të aktiviteteve dhe çmime të fituara nga artistët e këtushëm. Festim bytyqi tregon se nga këtu kanë dalë edhe shumë breza të artistëve me nam. Mas pari është një çmie Pargarusha, e cila aktivitetin muzikore ka nisë këtë shoqërinë Agimi. Lajmin që shoqëria Agimi ka hyrë në listën e trashëgimisë e ka gëzuar shumë edhe kryetarin e saj. Veç Gjemal Kabashi thot se tani shoqërisë i duhet edhe përkraje financiare për zhvillimin e aktiviteteve. Po kemi shumë vështërsi për mbarvajtjen e aktiviteteve, të udhëtimeve, të koncerteve, cilat po i mbajmë vazhdimisht. Vendimin për futjen e disa monumenteve në listën e trashëgimisë kulturore, Ministri i Kulturës Kujtim Gashi e ka nënshkruar me 10 tetor të këtij viti, ndërsa publikimi i saj është bërë këtë martë. Do të shkutemi tani për pak minuta marketing që të rikthehemi me mysafirin në studio të flasim për marrëveshjen e arritur sot ndërmjet të shpendametit të Selim Pacollit. Espresso, asgjë më shumë. Okay. Dhe përfito minuta pa limit, 2 GB internet të shpejt, 3G dhe 4G, 500 SMS brenda komunitetit dhe kushton vetëm 2.99 euro. A je ndripa me vol pa pare? Vala, hiq mos e nal. Super ofert në Komodita Home, zbritje deri në 70
70%. Jastëk komodita Highline nga 24 në 9,90 cent. Komodita jastëk bambu ergonomik nga 45 në 11,90 cent. Jorgan komodita Highline nga 79 në 31,60 cent. Komodita qarqaf për bebe nga 29 në 17,40 cent. Komodita se qarqafësh single nga 39 në 27,30 cent. Batanie nga 31 në 9,30 cent. Toper nga 120 në 54 euro. Komodita Home. Ndjeho komod. Super ofert në Komodita Home. Paguaj 1 merr 2, dyshek 1+1 gratis. Komodita Home. Ndjeho komod. Ekofrut, super cilësi, me super fruta. Tani edhe me paketim 1 litërsh. Fluturo lartë mbiret me një drezë. Këtu në luginën rauhën e themi, çfarë do që të bësh, bëje bravo. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, Agjencia për Barazi Gjinore në kuadër të zyres së kryeministrit ju njofton se afati regjistrimit të pronës së përbashkët të paluajtshme në emër të 2 bashkëshortëve, falas, është shtyrë deri në prill 2018. Përfitoni nga kjo mundësi dhe regjistroni pronën falas në regjistrat publik në emër të 2 bashkëshortëve. Regjistrimi i pronës falas në emër të 2 bashkëshortëve të pronës së përbashkët të paluajtshme bëhet në zyrat kadastrale komunale në tërë komunat e Republikës së Kosovës. www.abg.rks.gov.net. Transmetimi i këtij videospoti u mundësua nga Bashkëpunimi Gjerman i implementuar nga GIZ. Apo malum Harlin? Luje Harlin me StarCard në njërën nga pikat e Italian Petrol dhe për çdo blerje 20 euro apo më shumë, ju hyni në lojë për të fituar Harley Davidson. StarCard të jep fuqi. Rikthehemi në studio me Vesel Makollin, sekretar në Aleancën Kosova e Re. Mirë se keni ardhur. Sot vendoset që megjithatë kontriboni që njëri prej 2 personave që është në balotazh ta mbështesni. Kësaj radhe vendoset me shpendametin. Pse? Po ndëgjot është ne kësaj radhe kem filluar të këshyrëve të programet, mos të këshyrëm as partit, as predispozitat e antarësisë, apo të themi kështu, as pedigrene antarësisë, është folë që antarësia jo në shumica për LDK-s, se kuda dion është mendu që ne do të shkojmë me LDK-n, mirë për ne ato i kemi lënë anash, edhe kemi këshyrë vetëm programin. Edhe është interesant se kjo marrëveshje është diçka e veçantë. Ne ende në skenën politike tonë nuk kemi pas kësi marrëveshje. Pse po them e veçantë? Është një marrëveshje prej 16 faqeve, ku në asnjë moment, në asnjë paragraf, në asnjë faqe nuk bëhet fjalë për vendet e udhëhese apo bashkëqeverisë, po mënojnë decisivisht ceket, po vetëm bëhet fjalë si do të implementohet programi. Se qëllimi ju ka qenë që ajo parti e cila e aplikon programin ton edhe dëshiron që të bashkëqeverisë me programin ton, me pikat e programit ton, ajo ka me qenë edhe e mbështetur. Edhe kjo ndodhi, ka qenë një grup punus për ekspertëve tonë, normalisht që atë grupe ka udhëheq Selim Pacolli, cilët edhe i ka taku se edhe e ka ngrit partin, edhe ka arrit me qenë për 1 muj ditë fushat, e ka arrit me i fitu mbi 10%. Kështu që në fund, summa summarum, kër është analizuar, është dalë që duhet me bo koalicion me vetëvendosje dhe është bëvë koalicion. Por kjo nuk ndalet vetëm me kaq, është thënë që vetëvendosja do ju mbështes ju në Mitrovic. Ndëgjat është kur jemi të këto lokalet, të zgjedhjet lokale, këto janë veçanta prej zgjedhjeve nacionale. Kështu që këtu nuk ka një qels i cili cakton sikur zgjedhjet nacionale shkon me një parti dhe shkon në tonë Kosovën.
Këto janë edhe, kemi të bojmë ju dini me 38 komuna, edhe për llogaritë ato që janë në veri gjitha, edhe ato, çdo komunë ka specifike në vetë. Edhe është lanë, ne kemi punuar në mënyrë demokratike, jemi një parti demokratike liberale, edhe cila ja lën qeverisës lokale, gjithsesi degëve, që të vendosin për, thojza për fatin e tyne, të vendosin ku e kanë më mirë, të analizojnë normalisht që çdo parti ka dëshirë që del fituese. E në këtë rast, ne ju kemi lënë, që ata edhe din situatën në teren, që të bojnë koalicion me atë parti e cila ose ka programin e përafërt, ose i fut në programin e vetë pjesë të programit tonë, dhe normalisht që mendojmë që do të del fituese, normalisht që do të bashkëqeverisë normalisht me neve. A është pajtuar vetëvendosje që të implementohet programi juaj, pavarësisht se ata në zgjedhje kanë pas një program për vete, ju keni pas një program për vete, por tani ata janë në garë. Po drejtën me të thonë, ato programe ne kemi shqyqu gjitha partive, kemi qenë garë normalisht, edhe auditori Gjani din, po ne në gjetën zgjedhjet, në një punë që kena bo një kontinuitet për restrukturimin e partisë, e cila punë pa të filluë para thujse gati 2 viteve. Kështu që bashkë kur ne e mbarum restrukturimin e partisë, e konstituum partinë, e bërëm një kongres i cili ka qenë me të vërtet madhështor, erdhen zgjedhjet nacionale. Edhe ne u dashme, edhe ashtu ne i kishmi programe, po dashme i bo programe. Kështu që ne në kontinuitet pas taj zgjedhjet lokale, edhe ne ma mërmenja, edhe është lërsun nga ekspert, që ne kemi pas programin më të mirë. Normalisht që çdo parti e lavdron vetën, mirë, po më të vërtet ne kemi pas programet e mirë, edhe programin global këtë partisë, por edhe programin të destinuar për komuna. Se ne kena pas departamentet caktuar pranë partisë me ekspert labive të caktuar, të cilët i kanë marrë prej çdo komune, prej çdo qyteti, prej çdo dege, i kanë marrë ato specifikat që i ka dega, natyra specifikat të dege, edhe i kanë inkorporuar në programin, kur i kanë bërë programet për çdo komunë lokale. Andaj, ma mërmenja që ai program, pa marrë parasysh, është i djathtë, i majtë, i asaj partije, programet që sjellin dobi, sjellin një shërbime më të mira, tash është fjalat e zgjedhjeve lokale, duhet më inkorporuar. Andaj vetëvendosja, normalisht në ato bisedime, kjo ka qenë tema, nuk është të bisedue kush sa drejtoriti merr apo ku ta din, ajo është lënë mas andej, me rëndësi ka qenë inkorporimi i programit. Vetvetiu me inkorporimin e programit, edhe është programi ju thash në 16 faqe, është marrëveshje 16 faqe, ka marrëveshje kësi marrëveshje ju s'keni pa ende, se zakonisht marrëveshjet i bën mes partive me 1 faqe, 2 faqe, merret ti që drejtori, ti këto ti zavens, këtu nuk ceken ato hiç, por ceken programin tu nda prej shërbime publike, pastaj duke marrë shërbime publike në transportin, e gjitha është pika, e shifre, e ka me kanë edhe do t'jetë publik, edhe të shifni, është thash edhe herë për 16 faqeve, edhe ku pjesa dërmuese e programit tonë është inkorporuar. Në fakt, me qenë se marrëveshje nuk e kemi, po a do thotë kjo që gërshëtimet e 2 programeve të bëra në një marrëveshje të re, mund edhe pak a shumë të tregojnë se çfarë do të ketë AKR-ja ose çfarë do të mbajë vetëvendosje, marrë parasysh se në çka do të fokusohen. Po normalisht, ato tash ju kur ta shihni, normalisht që thuhet që është një bashkëqeverisje, normalisht që 2 kryetarë s'mund me kanë, është 1 kryetar, po atë mundet me kanë edhe kryetari pare, pastaj janë drejtoritë, normalisht ajo kuptohet, po do të shiqohet që me të vërtet do të vinë njerëzit cilët janë ekspert lamive të caktuar. Pastaj na kemi pas vrejtje, ju dini edhe në udhëheqësinë tashme dhe udhëheqësinë më pra këtë dione, edhe cilët kishin me implementuar, cilët e njohin qytetin, ja dojnë të mirën qytetit, edhe cilët kishin me implementuar ato pjesë të programit. Prandaj do të shiqohen, nuk do të shiqohet ajo, si me thonë, antarësia militante e partisë e këta dione, po do të merren me të vërtet në kryet e drejtorateve, apo
tjera vende do të qiten njerëzit cilët njohin lamin, cilët e inkorporojnë atë program dhe cilët aplikojnë në praktikë. Se ju e dini, unë jam Prishnali, jam i rritur në Prishtinë. E di që Prishtina ka përparuar në krahasim me kur kam qenë në fëmijë, bile kam postuar një tregim në Facebook kur kam qenë në fëmijë vitet e 60-ta, rrugë kanë qenë me lloç, na kemi luajtur me lloç, ku ta diunë ka pas plot kafshë sikur që sot ka vetura, mirë po. Krahasim me atëherë tash është preparim i madh, po në krahasim me realitetin ku jemi edhe çka është dashur më bë, është dallimi thujse gati si prej atina lloçit deri këtash është dallimi çka është dashur më bë. Ju dini mu më dhem shpirti kur shoh lagjet tona që është ngulfat prej ndërtimeve, prej keni pas rast që afër ndërtesa dhe dritarja në mbyllën ndaj, duhet një herë për gjithmonë që themi stop këtyne. Duhet ta lëmë interesin personal e partijak, duhet ta shiqojmë të mirën e vendit tonë, duhet të jepim një fotografi të qartë Evropës që ne edhe ne jemi Evropë, nëse ne fotografinë e qartë dhe fotografinë që ne jemi populli civilizuar japim vetëm nëse ju thojmë stop këtyne degradime, nëse e orientojmë punën tonë në të mirën e qytetarëve, nëse qytetari nesër ka me pas rrugë më të mira, ka pas një komunikacion më të mirë, ka më artë se nesër më sesë unë vi për 10 minuta këtu e jotë, sikur tash i pona 40 minuta, a nuk është për mirë se 3-4 kilometra. Prandaj këto kemi luftuar që këto qëllimet tona të inkorporohen edhe të aplikohen edhe vetë se ka përkrah. Edhe më mërë me që ka besjen e mirë, kemi më thonë herë stop e për gjithmonë degradimeve apo katrahurës Prishtinës, edhe do të fillojnë gjanat të shkojnë më përpara. Ne sigurisht që nuk kemi kopsh magjik që ajo të bëhet për një muaj, një vjetë këta diune, po me rëndësi është më stopuar edhe me rëndësi është me filluar do projektet mëdha, se pa i bëhet do projektet mëdha nuk rregullohen ato problemet e vogla që ne i cekëm. Në projektet e mëdha ju dini që ne kena pas ose kandidati jonë Selim Pacolli ka pas një projekt shumë të detajum rreth aty në objekteve qeveritare, këta dy mos hin detaleve, që kryesor ato pastaj jepen hapësinë për qytetin me marrë frymë lirisht. Atëherë, meqense në zgjedhjet e 22 tetorit keni garuar, keni pas një program tuaj, keni parë si pas perspektivës tuaj se si do t'jetë Prishtina në këtë 4 vitet e ardhshme, tani kur i jep një mbështetje një subjekti tjetër që është në garë, a mendoni që ato ndryshimet cilat veç se i keni menduar në fillim do të ndodhin dhe do të jetë ajo Prishtina si që ka menduar Selim Pacolli dhe ju? Po në gjatë është dorë zemër me përfituar na ka qenë më mirë. Po është fat, është kundër kandidatëve të Selimit, e është gabimi ynë që Selimi nuk u kyç bile para një vjetin parti. Po thonë fati ty në është se këj për një muj arriti prej zeros me bo 10%, themi, po themi ashtu figurativisht, se kur të shte kyç këj ma përparas, edhe me punën që ka bo, edhe me një kultur që ka, me një sjellje që ka bo, edhe një fushat që ka bo për lavdat që ka qenë, edhe Selimi është një njeri, një intelektual për lakmi, i cili ka një pedigre si intelektuale, si dhe adhetare, është pjesëtar i luftës, këtë dhjone, kështu që këtë predispozitat i ka pas që këmë qenë një kandidat që me fitu Prishtinën. Po e ka bo koha shkurt të vetën, prandaj në këtë rast ne kemi zgjedhur ato që është më e mira, se ti duhet në rast kur i ki 2 sene me zgjedhur ato që është më e mira. Prandaj me pas fituar në sigurisht që aplikimi ka qenë ndoshta më i mirë, po edhe në këtë rast janë premtimet, është marrëveshja që do të inkorporohen, nuk po thonë tanësi, po shumica atyne projekteve, atyne vizioneve që Selimi dhe AKR-ja ka pas, e cilat kanë me qu shumë pesh për Prishtinën, e cilat kanë me përmirësu shumë gjendjen në Prishtinë, me siguri se kanë mu aplikuar edhe në praktikë. Po në Mitrovic, si është gjendja aktuale, mendoni që me mbështetjen që do t'ju ofrojë vetëvendosja atje, do të vazhdoni të mbani pushtetin? Po, besoj që Mitrovic besoj në agimin shumë, në agim partirin, gjithë në besojmë, është një politikan karizmatik, është një politikan i cili ka rritë që prej më fut politike dhe fillë me fitu garën, edhe tash është me vota është që tu afer, më do këtë janë shumë pak dalimi, po tash këmë do këtë është pak një 2000 vota më mrapa, më zgabovshë, po zdo të thotë kjo që tash nuk mund më ndrodhë situata,
Besoj edhe në atë që nuk ka bashkuar vetëvendosja, po më mërmene që në përgjithësi qytetarët e përkrahin agimin, ata e kanë po punën e tina, puna e tina është evidente, unë kam informata, kanë edhe sigurisht edhe tjerë, që aty në komunë është një tjetër një punë tjetër bëhet, Mitrovaj Calit i kryen shërbimet pa dhonë haraq, se të thema, po sa të e përdor shpesh agimi, se i kanë stopue, pa dhonë mito kutadione, pastaj është evidente punë e ti në qytet, nishin sheshin, në objektet, pastaj është kej i hibrit, aty është një mrekulli që në qovë se e sheftin fotografi, aty njerëzit tu la verës, me ndonë që jetë diku në Bregdetja, apo në qytet Franca, këta dhjone, është me të vërtet një bukuria e që është punu aty, edhe ende është tuk e punu, që janë ato shka është punu e gjatë mandatit ti evidente. Normalisht që disa punë kanë fillu edhe para mandatit ti, po kjo i ka realizue gjitha të punë, pra ndaj qytetari është dash me votu ato i cili ka sjell të mira, qytetit cili ka sjell shërbime të mira, i cili ka eliminue mangësitë që kanë qenë, prandaj mendojmë që agimi do të fitoj. Tani, kur bën këto marrëveshje, sigur ajo në Mitrovic, por edhe kjo në kryeqytet, në fakt, subjektet politike i ofrojnë njëra tjetër diçka, por sa është e sigurt që vota e atyre cilët u kanë besuar votën e juaj, tani mund të shkojnë për shpendametin, marrë parasysh që votuesi i AKR-s, jo me dojë mos, duhet dëgjojnë ndoshta se çfarë thonë partia. Po, vërtet është që Prishtina është diçka specifike. Prishtina dallon edhe nga vendet tjera të Kosovës. Do të me ditë Prishtina sa do këto, jo që është kryeqytet, po është edhe përbërja e popullsisë, edhe niveli ndoshta zgaboj të them edhe kulturës është pak më i lartë. Po asnjë qytet nuk mundet asnjë parti që në paket që ata votues ti dërgoj ta votojnë një person që ajo ka vendos. Po më rëndësi është që ne ti kallëzojmë elektoratit ton, ato të mirat që ne e fitojmë me këtë marrëveshje, pastaj të shpjegojmë elektoratit ton që kjo parti është ajo e cila i ka pranuar gjitha ato pjesë të programit ton. Kështu që më mërmenja që unë nuk po them 100%, se po them prap asnjë nuk mundesh paket, i ka pas 10%, 10% po të japi. Po me rëndësi është ne me orientue, elektorati dëshiron me ditë, edhe në këto 10 ditë që është metë, janë 5 ditë fushatës, po edhe këtë 10 ditë është bunduke deri në 19. Është me rëndësi që elektorati jonë të nifet, edhe me marrëveshjen e me gjithë edhe me të bere që do të votoj aty ku Selimi me këtë grupin punus, edhe ne kemi vendos edhe kemi nënshkru marrëveshjen. Në fakt, Selim Pasolli do të vazhdoj përpjekjet që tani për ndoshta të ashtu të parashikojmë për zgjedhjet e ardhshme pas 4 viteve që të vazhdojnë të mbetet interesuar që të udhëhecë me Prishtinën. Po tash me parashikuar do të më qenë një farë Nostradamus, edin, me Nostradamus s'ka më. Mund të bëhemi prognozer. Po, prognozer. Po, mundet me ndodha, normalisht se 4 vite janë të mëdha, po normalisht që Selimi me futin e tina në politika, i ka qenë dhe përpara, është tërhje, ka qenë menaxher, ku të dion është marrë me biznes, po tash me futin, të thëmë lojë ashtu, nuk ka pse mos të vazhdojnë lojën. Një lojtari cili jep 3 golla në ndeshje, ai të bëhet standard pastaj. Edhe zgjidhet më i miri, pse merr këpucën e artë. Kështu që është mirë, Selimi me vazhdoi, është një kuadër, është mas pari relativisht është i ri, është një kuadër që ka potencial, ka kulturë, ka nivel. Se ne kemi nevojë, shumë kemi nevojë, Kosova ka shumë nevojë që kuadri udhëheqës të jetë me një kulturë të nivelit evropian. Të jetë i lexueshëm, të ketë ndjonin, të ketë njohuri edhe dioni, andaj Selimi gjitha këto e plotëson, edhe më mërmene që Selimi do të jetë një lider i të ardhmës.
Po pse kishit kohë goxha shumë që sepse zgjedhjet e 22 tetorit vetë se kanë qenë të ditura nëse ato nacionale erdhën pasi urrëzua qeveria, megjithatë zgjedhjet lokale kanë qenë ditura se kur do të mbahen, pse nuk organizohet më herët si subjekt politik që vendosni kandidatin tuaj dhe më pas di përveshën i punës? Tash ka qenë e vështirë edhe se Selimi s'ka qenë i kyçur për një parti, pastaj ka qenë e vështirë tash është një farloj familjarizmi, ndoshta tash Bexheti është vllavi tina kryetari i partisë, tash ai fill. Ka qenë aty edhe ne besoni ne kemi bërë presion shumë te Bexheti që me kyç Selimin se pak i ka ardhur vështirë atina mëse është vllavi tina, po kupton?